A një Zashahini këngëtarja rikthehet pas 3 vitesh. Shikoj sa shumë ka ndryshuar. Një prej vokaleve më të mira, këngëtarja Aniza Shahini ka vite që tashmë është larguar nga Shqipëria dhe ka ndërtuar një jetë re në Angli me diplomatin anglez Paul Edward Connolly. Këngëtarja shqiptare dhe diplomati anglez kanë 6 vjet që janë martuar dhe sot janë prindër të një vajze, Victoria, që erdhi në jetë në vitin 2019. Veç skenës, këngëtarja ishte zhdukur dhe nga rjetet sociale prej më shumë se 2 vitesh, por ajo është rikthyer ditën e djeshme me një foto. Koha pa u parë, shkruan Aniza këta fotos ku shfaqet me flokë të prera shkurt, të cilat i japin një pamje tjetër. Të shumta janë komentet nga miqet e kolegëve, të cilët e pyesin se ku ka humbur këngëtarja, dhe të tjerë ndjekës e fansa i komentojnë se nuk e njohon me ndryshimin që ka bërë.